Mirë, jemi kthyer në studio dhe do të ndryshojmë të rësisht atmosferë. Do të ndryshojmë sepse do të flasim për të bukurën estetike, për atë që na kënaq syrin, na kënaq shpirtin sa që e shohim, e kërkojmë derisa ta gjejmë ose e zbukurojmë ashtu si duam. Nuk është ky rasti, ajo është e bukur nga natyra, edhe pikërisht për këtë arsye ajo ka marrë tashmë titullin Miss Shqipëria 2021 është një titull që së shpejti duhet ta dorëzoj, sepse kam përshtypjen që duhet të bëhen. Së shpejti kur? Nuk e di, duhet filloj aktiviteti. Megjithatë, mirëpresim Lea Islamen dhe pyesim se si është të jesh Miss Shqipëria. Mirë se erdhe dashur Lea. Si të jesh e bukur, nuk e di si është, se besoj kjo është një gjë që ti të ka ardhur dhurat nga universi, nga krijuesi, nga prindrit e tu. Mirë se erdhe. Edhe jeni shumë të bukur. Të ftoj të ulesh, faleminderit. Mirë se erdhe Lea. Nëse të shohim ty, mua ati më dukesh si kur nuk je fare nga Shqipëria. E di. E di, ta e thonë Shumë shpesh? shpesh ma thonë. Çfarë të bëjnë përgjithsisht? Më thonë nga Brazili ose ka edhe marokene më kanë thonë. Edhe marokene. Po diçka nga të Brazili do të të vendose emri. Nga Brazili? Se di. Nuk e di. Prit, se unë nga larg nuk shoh pas. Në fakt, leje ty tamam. Si? Ti ku ke lindur? Në Francë. Ja, pra, ka diçka të vërtet në të gjithë këtë. Je rritur në Francë? Po, atje jam lend, jam rrit edhe kam studiu. Prindrit e tua më janë shqiptarë. Po, të dy nga Tirana. Nga Tirana. Kështu që ata kanë ikur përpara se ti të lindje dhe gjithë jeta jote pastaj është zhvilluar atje. Po si të lindi dëshira një ditë bukur që të merrje pjesë në Miss Shqipërinë? Ishte shtysja ime më e fortë ishte prindrit e mi, se babi ka pas shumë dëshirë që të merrja pjesë që Mami kam qenë e vogël. Babi. Babi? Po, babi. Edhe mami gjithashtu, po më shumë babi. Edhe Krenaria e babit, vajza. Po shi se ka bërë babi peri. Si mos ta bëja, thash po e bëj me ja bë qefin edhe Në fakt, ti e këtyre shpesh në Shqipëri, Lea, sepse unë të dëgjoj Shqipen e ke shumë të pastër. Shumë faleminderit. Po vi vit për pushime. Se mund të shkojmë edhe në Francë, në jug të Francës, se afër Monakos kemi një shtëpi. Edhe mund të shkoshim dhe atje, po unë preferoj më shumë të vim në Shqipëri, se këtu fol edhe shqip, është ka muzika, ka lavdlik, kam shumë qetë kënej. Atje është shumë qetë. Si ndryshon shqiptarët me francezët? Atje janë nuk janë të afërshme. Nuk janë shumë të ngrohtë? Ja, po. Janë më të ftohtë francezët, po ti ke më shumë miqësi franceze, shqiptare apo nacionalitetet të tjera në Francë? Më shumë franceze, edhe pse nuk kam shumë shoqëri, sepse jam një person që i zgjedh njerëzit. Kam pak shoqëri, nuk kam shumë. Po këtu në Shqipëri nuk është se kisha shumë shoqëri, se vetëm vi për pushime, nuk është sikur rri, jetoj, studoj. Po tani, ke shok ose shoqe nga Shkodra? Nga Shkodra? Kam atje në Francë. Nga Kosova, për ne më ka Nga Kosova? Duket bagaj. Se për të mos jetuar as një ditë në Shqipëri, ose për të mos pas bërë shkollën këtu, ose... U duket si mangjestare për një qatë. Ta shku e zbuloj aksentin Lea, sa vjeç? e veriut. 18 vjeç. Vetëm 18 vjeç. Për çfarë do studiosh ose ke filluar studimet? Sa marrova gjimnazin, edhe tani në shtator normalisht e filloj universitetin, edhe desha për me bë një licencë në kimi. Kimi? Kimi është gjithë shurë Edhe kimiste. Kjo është ajo pjesa që mua pastaj më shpërthen truri. Një vajzë që sigurisht ti ndoshta duke të ta ushqyer babi, nuk është se ka qenë qëllimi yt primar të jesh pjesë e botës bukurisë ose televizionit, e ka ambicie? Nuk e kam pas si ambicie. Qëllim. Nuk e ke pas qëllim në vetvete. Po, nuk është se do të mërzitesh e po të Jo, jam shumë mirë. Je shumë mirë. Mua më pëlqen shumë se nëse po flisja për atë bukurinë që të kënaq syrin, dëgjon Lean që flet dhe kënaqesh dy herë, dukesh akoma më e bukur, Lea. Edhe në momentin që përgjigjesh. Na trego pak eksperjenca, si ka qenë tek Miss Shqipëria? Ka qenë shumë eksperiencë e bukur, sepse këto gocat ishin shumë të mira me mua dhe folshin, nuk ishin kështu më në madhe, se unë kisha fryk, se visha edhe nga Franca edhe nuk i njifsha njerëzit këtu edhe menoja se nuk të më varshin shumë. Sa kohë keni qëndruar, sa kohë keni qëndruar së bashku, si kanë qenë përgatitje? Unë erdha një javë më mrapa se kisha provimet e gjimnazit me kalu.
Edhe kur erdha më mrapa më bën, po ti gadole. Se erdha kështu pa pritur. Është do të na marrësh kurorë. Ja, po ishin shumë të mira, kështu folshin, boshin pyetje, kështu. Edhe kështu në thashë theme, apo? Kjo është pjesë që nuk tregon. Pra, po se ne duam çik nga këto prapa skenat e një konkursi Po bukurie. normal, që tani kështu është. Po shi. Kishte ndonjë nga vajzat që mendoje se do të ta merrte kurorën? Gjitha të mira ishin, gjitha. Mos mund të ishin gjitha shumë të mira tani. Po, gjitha kishin atë charmin e vet, atë karizmin. Bukurinë e vet. Po, gjitha ishin shumë të mira. Tani, unë për vete nuk menoj se të ta fitoja, menoj më shumë se të të merja një çmim, për shembull eleganca, ose vetëm me u bë shoqëruese. Po, nuk menoj ta fitoja fare se di. Me kush ka shoqëruar në gjithë këtë aventurë kaq të bukur? Babi. Babi. Se më ka bërë si menaxher aty E është. përshëndesim babi. Në fakt Lea është shumë e bukur kur të sheh, është shumë e bukur kur të dëgjon, po na trego pak ti brenda vetes si u ndjeve të nesërmen e ditës që ishe më e bukur e Shqipërisë. Që ti mund të kesh qenë gjithmonë, po që u kurorëzova. Se di, ishte shumë, nuk e di, as vetë nuk e di si ta shprej, ishte diçka shumë e bukur, po Të duke vetë jam më e bukur akoma, po? nuk e di, as vetë nuk e di se si u ndjeva, thash, si është e mundur. U ka thënë, patjetër do kesh vënë fotografitë për katse në rrjetet sociale, po me shoqërinë tënde në Francë, si e kanë Ata janë gëzu shumë, po mu për mu nuk ndryshon gjë, unë pa aja që jam. Nuk është se do kthesh aty tani do bësh... Ja, nuk jam kështu. Ja, këta nuk i bëj dot. Pa ma, do të mendosh të regjistrosh në një agjenci mode, ndoshta për të dedikuar Në Zvicër jam regjistruar. Po, isha para se të visha, po e lash për gjysë se erdhëm në Shqipëri, thash, po shofim se që dalë këtu edhe të shofim. Çfarë sfilatash ose në çfarë eventesh ke marrë pjesë? Ishte kështu agjenci për me model, ishte vetëm me bo o foto, edhe pas e rritesh edhe bo edhe sfilata kështu. Po të shisa e njësa, bone një shooting, një foto kam bo Vetëm një edhe fotoshooting? s'pata ko. Mirë, se do të kesh kohë ke gjithë jetën përpara. Mendon që do të konkurosh ndonjëherë në Miss Franca për shembull? Nuk e besoj, se për mu kjo ishte, me të vërtet ishte shumë eksperiencë e bukur, ishte për me bo edhe krenar familjen time, se gjithmonë kanë dash që ta merja pjesë. Po, unë për vete preferoj më shumë modelingun, ose vetëm fotot, ose me bo sfilata për një markë. Po jo me konkuru bukurinë, se... Si ke marrëdhënien me rrjetet sociale, me Instagramin? S'jam shumë me rrjetet Nuk je sociale. shumë vërtet? Jam shumë private, më pëlqen më shumë t'jem vetvetja, nuk e di, s'kam qef. Edhe pash se shumë njerëz po më boshin follow edhe vje shumë se di. Unë ndjeve jo rahat, a? Ja, jo rahat fare. Nuk është një staj në Francë? Nuk është qëllimi i çdo njeriu të rrisë followers? Ja, për mua jo, nuk është e rëndësishme. Tani si do të vazhdoj organizimi me Miss Shqipërinë, Lea? Kur dorëzohet kurora? Vitin tjetër në këtë... Pa, kur të bëhet Misi 2022, edhe unë të shkoj të dorëzoj kurorën. Do të dorëzosh një vajzë tjetër? Pa. Të duket larg ai moment, apo? Besoj se të vi shumë shpejt, se koha kalon shumë shpejt. Po ndërkohë ky do të jetë një vit i mbushur me aktivitete, besoj, përsa i takon angazhimeve të tua në ndoshta kompeticione ndërkombëtare, cila është etapa e parë? Tani të kemi Miss Globin, që duhet që ta... Që është duke organizuar Petri? Po. Edhe duhet që ta bëj këtë, se mi që jam Miss Shqipëria, normal që... Po, të takon. Edhe mas kësajt, besoj se të t'ja njësë shkollës tamon, edhe me bo dhe modelingo. Një kimiste si Marie Curie. Pse mos t'i bëj të dyja? Po pse jo, në fund të ditës mund të bësh një aktore dhe një kimiste, do të ishte fantastike. Se mos t'a bëj. Edhe ne do të merrnim prapë për intervistë pastaj. Ne kishim një temë tani për motrat dhe vëllezërit. Ti ke një motër ose vëlla? Ja, jam... Nuk e, vajzë vetme. Ja, kam 3 vëllezër të vegjël. Më të vegjël se vetja 3 vëllezër? Po. Po kështu motër nuk kam, jam vetëm. Unë sa do thoshe, pas kanë shkryer prindrit talentin të këtë bërë, po së vëllezërit si janë, sa të vegjël? Më i modhi është 15 vjeç, pastaj tjetri 10 vjeç,
edhe më i vogli o 5 vjeç. Po, më falë, se ti 18 dhe 15, 3 vite diferencë keni, ha? Më i vogli është 5 vjeç, për ne që... Po si e pritën ata këtë kurorëzimin të Shumë. Janë krenar për Erdhen aty me mpa, kanë mërë avionin nga Franca, kishte provimin më i madhe. Kishte provimin për me shku në gjimnaz. Edhe sa i marroj provimet, erdhi mori avionin me mamin me mpa. E shikon që bëhet për motrën. Ata janë kështu të bukur për Mr. Shqipëria? Po me obsesion. Po me obsesion. Interesante. Lea, unë jam shumë kurioze gjithmonë kur vjen fjala për misin, se ne kemi atë shprehjen paqja në botë. Çfarë përgjigje ktheve kur të bën atë pyetje? Thash, kur ma kanë bërë këtë pyetje, kam thënë seksizmi. Seksizmi? Po, nuk më pëlqen fare. Sepse nuk është vetëm Shqipëri ose me një vend tjetër, është dhe në Francë, gjithani edhe s'ka ndryshuar ndonjëherë, kështu ka qenë. Pra, pozicioni i gruas në publik apo në çdo aspekt të jetës? Gjithani. Gjithandaj. Në familje, gjithani, s'e di. është në qëllimet e tua që të merresh me të drejtat e grave ose Po t'isha shumë qef, po mi që e nisa me bë kimis, unë bëjmë 300 gjona, po. Ishte që shumë e po bëjmë edhe 300, pse mos i bë? Po. Pse jo në fund të ditës. Në fakt, për kemi cili është qëllimi jot final? Ku do të dojë të punoj një ditë? Du të hap një... që quhet kjo? Duhet të hap vetë një markë për me bë parfuma, ose produkte kosmetike. Je në vendin e parfumeve, kështu që pse jo? Ku jetoni në Francë, sepse na tregove që... Në Francë jam kufi me Zvicrën edhe Gjermaninë, nuk është Parisi. Është afër Alsacis, Strasburgu, kështu. A, ne jam. Mirë, pak zviceriane, pak franceze. Ne kemi një kështu adhurim ndaj figurës femërore franceze. Si, ne, kur flasë jo vetëm në Shqipëri, po duket eleganca, sharmi i figurës franceze, për hir të asaj që është në shumë ndër vite, ka një kështu vend të veçantë në ato shkallët e bukurisë. Ty si të duken vajzat shqiptare? Nuk e di, ishin shumë... Unë e dishe se do t'ishin ashtu se e majnë veten, nuk janë si në Francë, Francë nuk e majnë shumë veten. Nuk e majnë veten gocat? Ja, shumë. Për ne që e prisja. Shiko, ne kemi përshtypjen sikur në Francë e mbajnë më shumë veten për ta trajtuar, pra më shumë me një krem apo me diçka të tillë. Më shumë për lëkurën. Ndërsa këtu? Është më shumë për me u ly, për me bë flokët, me u rrivullu, me u vesh. Me u vesh. Pëlqen më shumë atje apo të këtu? Përsa i përket këtij aspekti? Atje. Se është më thjesht, është jetos si që je, nuk ka nevojë me u gadit, si kur ku po shko. Me u gadit. Lea, si është një ditë e jotja në Francë? Si? Si është një ditë e jotja në Francë? Një ditë normale. Kur kam shkolla, për kus kam shkolla? Një ditë normale. Ajo rutina jote. E fillon me një briosh pa çokoladë brenda, një briosh me gjalp. E mbaron me një gotë shampanjë. Kam përshtypjen, nuk besoj se ha briosh dhe bageta ëndrrën të çdo shqiptari që shkon në Francë. E filloj kështu me briosh, dhe marroj me të flejtë, me se lodhesh nga shkolla. Lodhesh nga shkolla, po mban një regjim ushqimor, apo? Bën sporte? Po. Bëj not balet nu, që është kjo, not i sinkronizuar. Not i sinkronizuar? Në uj, po. Po. I ngjan më shumë mamit apo babit? Më shumë babit. Më shumë babit. Po thua si pamje, si fizik? Po, normal. Po në sjellje? I kam marrë nga të dy, jo. Po me mamin si ke marrëdhënie? Shumë mirë. Mami vetë ka ardhur nga Franca, se është në punë. Edhe nga puna, kalon një ditë pushim, vetëm e ardhë me më pa, mori avion e hiku prapë nesëmen, se ishte si që boshë. Shë që ke bërë gjithë familjes. Do të përshëndesim edhe mamin, që është largë, tani është në Francë. Nuk është është mbyllur Franca, apo jo, si funksionon? Ti kur do të largohesh? Nga Shqipëria. Menoj të marrosh edhe kësa intervista nëse kam, edhe të shkoja atje, triqa pak me mamin tim, se edhe më ka mungu, edhe paset të kthesha në gusht, për pushime.
bukur. Jam e sigurt që babi mos na dëgjote. Djem të mbysim fare këtë verë. Tani sa ira nga dora telefonit babit, se është duke xhiruar gjithë kohës. Çfarë shihni në horoskop, Lea? Binjakët. Binjakët. Mirë. Personalitet interesante duhet të ketë brenda. Nuk është se do të shohim, se ne këtu në Shqipëri kemi edhe një mod tjetër, që kush rrit pak ndjeksat në Instagram dashje pa dashje, pastaj bën një videoklip dhe një këngë. Po. Ti do bësh ndonjë këngë? Unë nuk di as me kënu, si gjë. Kjo nuk është kriter, fakt, për atë që është duke thënë Jacqueline. Po mirë, mirë. Unë shpresoj që ta shohim në një film të kinemas franceze, pse jo? Se bëj diçka kështu, pse jo? Pse jo, ashtu uroj që të shohim, sepse që në kemë mrekullueshme jashtë edhe brenda me kaq sa patë mund si të njohim. Shumë faleminderit që erdhe sot në Kohë Moderne. Edhe shumë suksese. Shumë faleminderit. U bofsh një kimiste fantastike. Inshallah. Edhe presim një parfum nga Lea Islama, e cila është kurorzuar Miss Shqipëria. Do të na japësh një mesazh për të gjitha vajzat e bukura të vogla që të shohin dhe duan të rriten dhe të bëhen Miss? Keni gjithë jetën para jush. Rritoni se koha kalon shumë shpejt, s'ka nevojë me u lyhe kështu para kohe, çdo gjë me kohë. Vjen në kohën e dur. Edhe sa rëndësi të kushtojnë bukurisë fizike, Lea? Nuk është shumë rëndësishme, më rëndësishme është bukuria brendshme e robit, nuk është robit. Sepse mirë. Sepse bukuria jashtë edhe e lyn, edhe ndryshon, edhe bë kirurgji që. Brenda s'ke çati bësh. Brenda nuk tregullon njëri. Edhe Lea, duket që është edhe kështu jashtë natyrës së vet, se ka veshur një fustan për të dukur sigurisht bukur, edhe është gjithkohës duke tërhequr. Je shumë mirë, mos e prek, lëre ashtu. Do kishte ardhur me një palë jeans, besoj, edhe një t-shirt, po do kishte qenë. Të falenderojmë shumë që isha me ne sot në Kohë Moderne, edhe një herë. Edhe unë uroj shumë nga thellësia e zemrës që të kemi sa më shumë vajza si Lea në vazhdim. Faleminderit. Ka përse. Mirë, ne do të kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Do të rikthehemi përsëri në studio dhe do të flasim për disa gjëra që mund të na bëjnë më të bukur, së brendshme, po edhe së jashtme nëse i konsumojmë ashtu apo jo. Pas pak. Të na duket vetë të bukur në pasqyrë të fakt.